Njanie italiane me 16 emigrant ka zbarkuar sot në portin e Shëngjinit duke regjistruar grupin e parë të emigrantve. Policia e shtetit ka reaguar më njëherë pas mbërritjes dhe ankorimit të anijes italiane Libra në portin e Shëngjinit sot më 16 tetor. Në portin e së cilës gjenden 16 emigrantët e parë nga marrëveshja e Shqipëri-Itali mes kryeministrave Rama dhe Meloni. Në mesin e tyre janë 10 emigrant nga Bangladeshi dhe 6 nga Egjipti, të cilët janë shpëtuar në det pas nisjes nga Libia. Policia e Lezhës konfirmon se janë marrë të gjitha masat për sigurinë dhe zbatimin e procedurave të përshpejtuara kufitare. Emigrantët pas procedurave paraprake dhe kontrollit do dërgohen në kampin e ngritur në Gjadër. Më 6 nëntor 2023, kryeministri Edi Rama dhe kryeministria italiane Giorgia Meloni nënshkruan në Rom marrëveshjen për ndërtimin në Shqipëri të dy qendrave për strehimin e emigrantëve. Marrëveshja Rama-Meloni e vitit 2023 mes Italisë dhe Shqipërisë parashikon që emigrantët e parregull që mbërrin në vendin fqinj do dërgohen me anije në Shëngjin, ku do të identifikohen dhe do të shqyrtohen kërkesat e tyre për azil. Qendra do të strehojnë vetëm burra të rritur, njerëzit që konsiderohen të pambrojtur, gra, fëmijë, të moshuar, dhe ata që janë të sëmurë ose viktima të torturës, do të strehohen në Itali. Fëmijët gjithashtu nuk do të ndahen. Ata që dërgohen në Shqipëri do të ruajnë të drejtën e tyre sipas ligjit ndërkombëtar dhe të Bashkimit Evropian për të aplikuar për azil në Itali dhe për të trajtuar kërkesat e tyre atje. Me çdo kërkesë që kërkon rreth një muaj për të përpunuar, numri i emigrantëve të dërguar në Shqipëri mund të arrijë në 36.000 në një vit.